Xuxi, a ke bë pushime? Po na kallzu divën, a? Unë? Po, s'po na tregon divën. Ja, divën, divën me na kallzu, po du me ditë. Që kam vetë? Diva kush është? Na, na, it's okay, secili e ka ato pritshmëritë, po... Ju kallzoj ma Ma vonë, ma zgjerimit. Inshallah realizohet. Amin, amin. Po mendoj se është diçka që është e parealizueshme, jo, por... A jeni, keni fillu? Më se thuj se... Sot janë edhe menaxhmentet, ato që... Okej. Por... Se kur thonë diçka mu bëhet, s'bohet. Jo, jo, absolutisht. Po mendoj, mundet mos mu bo. Po, po jo për shkak dëshirës njëri tjetrit mos mu bo. Po, po teknikisht diçka. Po dhe jo, ma mirë mos të whatever it takes. Diçka mund të mendohet për këtë arsye se për me. Po kur thom diva, është the diva. Like, diva, mas e i shkojmë tutje. Tani këto diva tjera. Tani këto divat ma të vogla. Divat me radhë, më të vogla. Diva edhe Po. këto diva tjera. Okej. Se tash po veç shpallën diva. Po ja, po ju tham, sepse edhe në 2011, ose 12, tash muj edhe me gabu, S'ka dhe. intervistën e parë që Rita Ora e ka jap në gjuhën shqipe,